Mirë mbrëma të ndërruajtë të shikues, ja ku takuam sërish këtu në emisionin Këtë Vështrim në Radio Televizion e Adrianet. Unë sot kam tëftuar analisin Mark Marku për diskutuar lidhje me situatën aktuale politike. Zdi Marku, mirë sërët e emisionin Këtë Vështrim. Mirë sërët gjeta. Zdi Marku, unë e thash para prakisht, si e komentoni këtë situatë të razuar politike në prak të zgjedhjeve? Praktikisht është një situatë, ka disa karakteristika si situatë, po e para është një situatë që duket në qovë se nuk trajtohet mirë, mund të qojë në një krizë, shumë, jemi në një krizë, po një krizë e potëm së menagjohet, do qojë një krizë më të madhe. Që do thotë, në qovë se nuk adresohen disa kërkesa të opozitës, kjo mund të si edhe pasaj mos hyrën e partive opozitare në zgjedhje dhe automatikisht duke mos u futur në zgjedhje do krijoheshin pasaj një krizë edhe më e madhe dhe futemi pasaj në një situatë pa një ohur dhe të rrezikshëm. Kështu që mendoj që kjo është gjëja karakteristika kryesore. Pasaj po ta shikojmë në nivelin e dytë ose tretë, ka disa gjëra tjera. Për shembull, e para që është opozita, mendoj unë, ndoshta për herë të parë në këto 4 vjet ka arritur që të pozicionohet në të jetë koherencë me ato kërkesa që ka shoqëria sot. Po shkonim, të gjithë e dinim dhe të gjithë flisim. Ju pak keni qenë kritik lidhje me rolin e opozitës. Kam qenë shumë kritik sepse e para për mënyrën se si po menaxhohesh opozita, po menaxhon dhe vetveten, e dyta për mënyrën se si po pozicionohesh në raport me nevojat që kishte shoqëria e tjerë dhe në këtë kuptim në momentin që po flasim mendoj që po reflekton pak a shumë jo sipas kritikave të mia, po del në atë pozicion që gjithë aktorët po themi e jetës publika kanë kërkuar opozit, pra tjetë opozit, që ta adresoj problematikën që ka shoqëria dhe mendoj që problemi më thelpsor që ka shoqëria shqiptare sot është kriminalizimi strukturor i shoqëris, problemi fenomeni i kanabisit, i drogës, krimi një infrastrukture të tjilë të kanabisit që ndërkohë prodhon një sasi shumë madhe para shtë, po themi që janë jashtë sistemit, por ka krijuar dhe një infrastruktur, po themi njerëzore, e cila tenton të shndrohet në struktur politike, elektorale. Dhe praktikisht kjo është kërcënimi më i rëndë që i ndodhë një sistemi. Pra në qovë se grupe ilegale që kanë aktivitete ilegale në fushat saktore të, po themi, të këtyre bizneseve të pista, të arrinë që të qëndrojnë në strukturë politike. Dhe mendoj që ky ishte rreziku themelor, të gjithë e dinin, të gjithë e parandjenin, por nuk ishte reagim. Dhe opozita mendoj që ka kap pikërisht momentin ndoshta të fundit problematikën kryesore që ka shoqëria shqiptare dhe e ka futur shoqërinë shqiptare para, e ka zhuar një gjendje rrezikshme, e kanë frenuar një dukuri, ose të paktën po tenton të frenoj, e ka nxjerrë shoqërin nga stagnacioni dhe ndoshta besoj që do japë një zgjidhje për të ardhmen, që do thotë zemër të lira. Pikërisht tek zgjidhja që propozon opozita, a është zgjidhje qeveria teknike? Absolutisht është zgjidhje për kushtet e jashtëzakonshme ku jemi. Pra, sepse politika duhet shikuar në proces. Do thënë dhe zgjidhje duhen bën raport që propozohen ose aksioni politik ose alternativa në raport me rrethanat. Jemi përpara këtij rreziku që të pjesa më e madhe e njerëzve pohojnë dhe cila është zgjidhja të shkosh në zgjedhje sipas një skenari që dije se si do përfundoj, të mos bën zgjedhje, se s'do ke zgjedhje. Normalisht nëse gjithë kjo infrastrukturë e krimit do shndrohet në infrastrukturë zgjedhore që do ndikojnë rezultatin e zgjedhjeve. Në qoftë se duke i shtuar kësaj edhe presionin politik të administratës etj. Që bëhet sepse është majoranca, pra 2-3 presione të bashkuara që do ndikojnë mbi rezultatin e zgjedhjeve, nuk do ketë zgjedhje. Në qoftë se nuk do ketë zgjedhje, reagimi mbas procesit do jetë shumë më i ashpër se sa reagimi para procesit. Pra po i paraprit një Mendoj po, për herë të parë. Dhe unë këtë shikoj edhe si dukuri të re në politikën shqiptare, sepse
Ne në përgjithësi politikën e kemi të një tipi reagimi regresiv, do post factum. Nuk e kemi, politika nuk është preventive. Normalisht politikat, institucionet duhet të reagojnë paraprakisht, pra të parashikojnë atë se çfarë mund të ndodhë gjëra. Se çfarë mund të ndodhë shoqërisë. Dhe këtë rast unë shikoj si tillë, pra që është përkufizuar rreziku që është real dhe në këtë kuptim opozita nuk po bën bluff. Dhe në një farë mënyrë kjo shpjegon edhe faktin pse ka një koherencë mes pretendimet të opozitës, pavarësisht se ka kritika, ka grupe që nuk janë dakord me dhe këto janë krejt natyrshme, por në përgjithësi ekziston një konsensus shoqëror për rrezikun që artikulon opozita. Dhe pra për herë të parë bëhet zëdhënëse dhe në këtë kuptim, në nivelin e tretë unë shikoj këtë si aksion, në politikën shqiptare shikoj si diçka pozitive, pse? Sepse, si që edhe ju e dini shumë mirë, po edhe publiku e dini, partitë politike një pjesë e krizës së sistemit politikës, se ne kemi gjithë sistemin krizë. Por, pjesë shumë rëndësishme e krizës së sistemit politikë, janë partitë politike. Që njëherë shëprodhojnë krizës, po janë fut vetë në krizë. Pse? Sepse janë bërë strukturat të ngurtat, mbyllura, që funksionojnë jashtë normave demokratike, që nuk e bëjnë pa mundur, janë struktura që nuk shprehin as interesat e grupeve të interesit që normalisht do duhet i përfaqësonin, nuk përfaqësojnë sisteme vlerash, nuk përfaqësojnë në nivel, po themi, të burime njërzore, atë pasuri që ka shoqëria shqiptare, pasurin burime njërzore, dhe në i farmyre basha me aksionin e vetë politikë që fa po bënë, po e hap partin, por po e hap jo në një formë deklamative ose spektakulare, do më thënë si që ka ndodhë zakonisht, është krijuar ideja hapjeve duke thirrur personalitetet të ndryshme të shoqërisë civile, duke inkuadruar dhe pasaj duke i bërë pjesë të partive politike. Por, po qënë partin të shoqëria, dhe ajo që thotë Basha, që ndoshtë do duhet të artikulon të edhe më mirë, edhe më fort, ideja që po krijojmë një atelje politike të konstruktimit të opozitës, duke ndërtuar një aksion politik në simbolikisht në qadër, por që në fakt që fërë është, simbolikisht është qadra që herë tallin, herë e përkrajin e tjere tjere, por është shumë frymëzues, pse, sepse simbolikisht partia dhe në shëqëri, për mu simboli i agoras që ka... është gjetur simbolika e duhur. Simbolika e duhur, sepse në zirë partit, që qadra e liris, dhe qënë partin të këshëqëria. Partit shqiptare kanë që më bërë dhe janë akoma struktura autike që reflektojnë vetëm ambicjet personale të grupeve të caktuara që kontrolojnë ato parti, ose të liderve. Ta qësh partin të shëqëria do thot që para, si me thënë, të bësh një loj fuzioni. E dy të atë kërësh një partneritet, sepse unë e shikojë të dhe si partneritet, se nuk është thënë që kushdo që shkon në qadër, duhet deklarohet si i PD-s. Kushdo që do të bashkëpunoj me PD-n, duhet pa tjetër përfshirë në PD-n, jo. Shoqërit e strukturuar dhe të kuilibruara i kanë gjetur format ku se cili aktor politik në skeme ose publik në sistemin e përgjithshëm shoqëror të ketë rolin e vetë. Do më thënë, shoqëria civile rolin e vetë, mediat ketë rolin e vetë, bota akademike të ketë rolin e vetë dhe autonomin e vetë, sindikatat rolin e vetë, individi i lirë të ketë rolin e vetë, sepse është aset edhe individi. Pra të mund mos i është i inkuadruar në një organizat, apo në një struktura, apo në një institucion, po gjo individ është një aset për shëqërin, në një formë, edhe një punëtor, është aset për shëqërin, se ofron një shërbim. Në këto kuptim, unë mendoj që normalisht kjo është idealja, nuk është realizuar, por procesi mendoj që do qojë drejt një produkt pozitiv. Reagimi qeverisë? Unë shikoj... Duke të është nullë, dhe një duke të nësë ka... Unë shikoj si qeverinë, është në fakt funksionon si gjitha... Majoransës për qemë të sakë, në është? Si gjitha strukturët politike shqiptare, autike, që do thotë nuk reflektojnë, janë të zhytur në delirancë, në arrogancë, në korupcion, në strukturat mbyllura që nuk reflektojnë, nuk kuptojnë që fa pëndodhë, pëndodhë jashtë. Dhe ki parasysh që pushtete shumë të forta, pushtetin Shqipërisë është asë njëherë i fort, s'ka që,
paktën në këto 25 vjet, është shumë i brisht. Është shumë i brisht sepse akoma s'kemi krijuar shtet dhe struktura qëndrueshme, jemi vend gjysmë demokratik, kështu që në çdo moment sistemi mund të rrëshqasë në kriza të panevojshme dhe të shumë të shpeshta. Është një sistem shumë i cënueshëm dhe që mund të shpërthejë më një herë për shkak të situatës shoqërore. Jemi në një gjendje mizerabiliteti ekonomik. Kategori të tëra të shoqërisë me një pjesë e madhe, nuk e di se ne nuk kemi edhe statistika dhe kjo është fatkesia, po unë kam përshtypjen 80% e Shqipërisë janë në kushtet e mbijetesës. Dhe ti nuk mund të jesh arrogant edhe sikur të qeverisesh në mënyrë më të përsosur, ty mund të rrezikosh që të shpërthejë shoqëria edhe për shkak të problematikave qoftë edhe trashëguara që ka shoqëria shqiptare. Mazhoranca dhe Rama nuk kanë kur fare reagimin ndaj kësaj gjendje dhe për kësaj tregon edhe provokativ. Kalimi para çadrës ndoshta ndonjëherë edhe kalimi, jo, është mënyra e komunikimit, pra ideja, problemi ekziston. Do s'do ta pranojmë ne. Parësisht nesh një problem ekziston, nuk varet nga ne a ekziston apo nuk ekziston problemi. Kur ti je aktor kryesor, sepse mazhoranca është aktori kryesor politik në shoqëri, sepse ka vendimmarrjen, ka institucionet e tjera. Pra gjëja e parë nuk mund mos e marrësh në konsiderat. Mund ta pranosh me rezerva, apo mund se nuk është normalisht, edhe kjo nuk është normale që mazhoranca patjetër të ketë të njëjtin këndvështrim për krizën që ka shoqëria shqiptare. Mund të ketë një perceptim më minimalist. Mund të thotë që s'ekziston. Çfarë po bën qeveria shqiptare? Po i thot një popullsie që në mënyrë vizive e ka perceptuar fenomenin e kanabisit, përhapjen e fenomenit kanabisit në çdo pjesë territorit shqiptar, dhe që është treguar edhe me shembuj edhe me fakte edhe me po thot që fillimisht tentoi të thoshë s'ekziston, është problemi i opozitës. Pastaj filloi ta pranoi, pastaj do ta luftojmë, pastaj tha kemi luftuar. Të shi po del që ka sa u ban nga deklaratat e para që kemi luftuar 98% të kanabisit, nuk e di shifrën, ndoshta gaboj, se duhet jemi sa kur flasim për shifra, po e relativizoj vetë, po është diku nga 95-98% maksimale, do të thonë, përqind sakt. Në shtator u tha që 90 në këtë shifër mbi 95% e kemi azësuar. Dhe prej asaj periudhe sasia që po kalon, nëse ai 2% që është 95% e kanabis është shkatruar, do thotë që 2% që është i jashtëzakonshëm. Pra, ose ti se ke mashtruar shqiptar dhe ke thënë një shifër të gabuar, ose këtu sasia ka qenë aq e madhe sa ky 2% që është katastrofik. Saqë për shembull drejtori, prokurori i antimafias në Pulje, i Puljas, deklaroi që shifra është 3 herë më e madhe, sasia e drogës është 3 herë më e madhe krahasuar me një vit më përpara. Do të thënë deklarata që ne duhet të besojmë atyre, sepse vinë nga partnerë. Patjetër, sepse ata reagojnë vetëm mbi informacione, sidomos sistemet e drejtësisë, pa dhe mediat. Në këtë kuptim, qeveria e parë refuzoi ta pranonte, pastaj filloi ideja refuzonte që ishte një problem dhe nuk u tregu serioze as kur tre ministra të vetë qeverisë shfaqen rrezikun. Ministri i drejtësisë, policia është e lidhur me mafian, nuk ka ndodhur ndonjë vend botë, bie çdo mazhorancë në botë, bie në momentin që një ministri i drejtësisë, para se të japë dorëheqje, sepse edhe mbrapa për shkak të kësaj deklarate, deklaron që sistemi ynë shtetëror dhe policia në mënyrë të është lidhur me sistemin e drogës. Ministri i ky që është ministri i drejtësisë tash, Petri Vasili, kur ishte kryetari i grupit, të njëjtën gjë. Kujdes makinat sepse mund t'ju fusin e tjerë e tjerë. Pra vetë mazhoranca nuk është e sigurt sepse mendon që është një sistem mafioz, se nëse shefi i grupit parlamentar të një partie të mazhorancës u thot ministrave të vetë që kujdes se mund t'ju fusin ai pako me droga, ai pako dinamit në makina,
t'u afusin ata me cilën ti qeveris, do thotë që ti e fut mosbesimin. Jo mosbesim. Ti e fut në një sistem të pasër mafioz, pra ti kesh ndruar qeverinë në një organizatë mafioze, sepse ne jemi qeveri, qeverisim bashkë. Unë si shefi grupit parlamentar ju them antarëve, ministrave të mi, kujdesni makinat ose xhepat, se mos zosh mjes dhe gjeni bombë ose del nga salla dhe të shpërthen bomba në rrugë. Jemi deputeti i Gjirokastrës Vangel Tavo, pra gjithë një pjesë një sër kritikë është vetë që vjen nga LSI-a, po thonë. Dhe të mos reagosh në momentin që shpërthyen protestat dhe që pati edhe sukses sepse ishte masive në fillim dhe shumë e qëndrueshme në vazhdim. Problemi u artikulua dhe tashi prap megjithatë nuk reagojnë. Ndoshta do reagojnë sepse unë mendoj që po nuk reaguan sa më shumë kohë të humbin me mos reagim, aq më madhe do jetë kosto për ta. Duke qëndruar tek protesta, a vini re një transformim të zotit Basha? Po, patjetër. Një legjitimim krye të opozitës. Pa diskutim që mendoj që ky është pastaj një operacion që për vetë zotin Basha ka qenë në kuptimin politik, praktikisht e ka bërë lider të opozitës. E parë një ka zhduk ato dilemat që edhe që nga herë dhe i përdornin për diversion që nuk është Basha, po se Berisha, se etjerë. E para përpërvohet që Berisha nuk është se po pengon. Kuptimin, sepse në i farë mënyre, po nuk po reagon, se a i praktikisht po është bërë lideri edhe i aksionit politik, dhe është konfirmuar si tjilë. Unë mendoj që a i ka qenë, sepse një kryetar partije nuk ka arsyet mosijet, edhe sikur të ketë grupe tjera që kanë dikim, se kjo nuk përreshtë të në politikë. Pra, fakti që dikush është kryetari nuk do thotë që grupet e tjera, atë pjesë të krediteve politike që kanë krijuar në 25 vjet të zhduket. Problemi është që kur lideri nuk është lider, gjithë këto akuza, dyshime që edhe ne i kemi pasur, edhe unë për shembull kam menduar atëherë, po mirë, pse ky nuk. Jo, pa qëllim ju pyeta, sepse ju e keni kritikuar. E kam kritikuar pikërisht për këtë. Mua më duket se ai praktikisht po bën këtë, pra po, sepse duhet që lideri në momentin që se ka dhe përgjegjësinë, kur ti, sepse problemi është se në demokraci ne duhet dim kujt duhet t'i adresojmë përgjegjësinë. Është shumë e rëndësishme kjo. Ti smundesh që ti adresosh përgjegjësinë dikujt, ndërkohë që ai njeri nuk ka mundësi të ushtrojë përgjegjësinë e vet. Pra është nonsens në demokraci. Dhe nëse ne do t'i adresonim atij përgjegjësinë si kryetar opozite, atij ai duhet të ketë pushtetin si kryetar opozite. Në këtë kuptim u them që e ka bërë këtë bashkim, ka bërë edhe ka bërë promovimin e vet si lider i masës, i turmës, sepse ka qenë aksion politik me masën, e kanë prek turma dhe unë mendoj që e ka fitu turmën, sepse keni parasysh në parti të tipit tradicional të ndërtuar mbi parimin e karizmës së leadershipit dhe Berisha e ka qenë për tjetër martika ka qenë një parti e tipit lider, pra ku Berisha për shkak të karizmës vet, për shkak të marrëdhënies që kishte, për shkak të gjithë atyre makinacioneve që bënte, për shkak një kohë gjatë që ishte në kryet PD-s, kishte një lidhje me masën antarëve dhe ishte natyrshme. Dhe shumë e vështirë që kjo karizmë të transformohet bashkë me transformimin e pushtetit. Duhesh një periudhë, duhesh një moment dhe mendoj që momenti ishte ky. Basha është ngjiz në kuptimin tashi është bërë lider i cili nuk kërcet me partinë vet. E shohim pak si konfliktual me media. Nuk është jo përkundërzi. Përkundërzi është unë mendoj që është futur në dialog me median, sepse është futur në dialog me shoqërinë dhe e ka detyruar median që të shkojë aty. Po të shikoni vetëm nga pikpamja tash ta po ta shikojmë nga ta analizojmë nga një këndvështrim tjetër, nga këndvështrimi i komunikimit politik që ne jemi vetë specialistë dhe profesionistë. E keni parasysh, gjithë sistemi mediave ishte i bllokuar. Nuk gjithë sistemi mediave shfrytëzoi mediave tradicionale flas. Normalisht kishte hapësira, kishte media që raportonin. Pikërisht këtu do të di zemra tek liria e medias domethënë. Jo, do të them që po të shikosh, parësisht bëj një lloj sabotimi që i bën në mënyrë të vazhdueshme sepse vazhdon qeveria ka ndikimin e vet në media, po në thelb mediat janë detyruar të shkojnë aty dhe kamerat janë detyruar të fokusohen tek zoti Basha, gjë që
deri para fillimit të protestës, mediat shkonin ndiqnin dramën 24 orë non stop. Ishte, si thaj, kime medje që kam frikë të hap frigoriferin se më shfaqe trama. Bërë batut, dhe ndoshta batut, po, batut që nuk kupton, tregon të lidhje të medjave me politikën dhe presionin që bënde rama mbi media. A është e lirë media ditë sot me zotë i marë? Qiko, e media, se më varë se duhet të krasu me standarde. Duhet, e para, ndosha pyllja do ishte, a është media shqiptare më lirë se para 4 vjetëve? Mendoj që jo, për kundërzi. Që se marë një analizë krasimore, ndoshta? Krasimore, se duhet bërë analizë krasimore në raport me një fazë më përpashme, dhe duhet bërë edhe analizë krasimore në raport me sistemin. Do, është media shqiptare demokratike si gjithë mediat në botë? Jo. Pa diskutim është një sistem totalisht jo demokratik, në kuptimin që mediat janë shndruar në zgjatim politike, dhe kjo nuk kupton deformimin total të sistemit medjave. Mediat konsiderohen pa bërë leksion, po, konsiderohen pushteti katërt kontrollu si gjitha pushtetet. Në qoftë se mediat bëhen instrument i kontrolluar nga të tjerët, automatikisht tu pushon roli i medjave dhe s'bëhet fjalë për demokraci, as për liri të medjave. Pra krahasuar me sistemet e tjera mediatike, ne jemi një vend, nuk kemi liri medjave. Jo pa qëllim ja bëra si pyetje, sepse jemi një ekspert i kësaj fushë. Nuk kemi liri medjave. Drejtuesit e parlamentit krahasuar me 4 vite më përpara, prap parametrat e lirisë të pavarësisë, lirisë medjave dhe pavarësisë gazetare janë progresuar dukshëm. Edhe Partia Demokratike nuk ka pas qasje të mirë ndaj medjave. Por ka pas një karakteristikë, për shembull Berisha mandatin e dytë të qeverisin e dytë nuk i ka sulmuar mediat shumë, por gjithsesi kishte atë kundërvendje ndaj medias. Madje kishte edhe qëndrime të pakuptimta, që un kam qenë kundër edhe kur isha deputet, që i refuzoja dhe ky ishte edhe një lloj kështu. Bojkotimi i mediave, mos shkon media që ti konsideron si kundërshtare. Pra ma kishte media kundërshtare. Një pjesë e mirë nga 5 kanale, 6 kanale kryesore televizive, 3 ishin media opozitare. Sot nuk është një gjë e tillë. Sot media opozitare e mirëfill nuk është asnjë. Ka segmente, pra a jemi në një situatë të mungesës totale të lirisë media? Jo, nuk jemi. Pse? Sepse ka hapësira, ka emisione, ka brenda, ka televizione dhe gazeta që varsisht, po themi mundësive, normalisht nuk e shprehin ato çfarë grupet minoritare apo kritike duan të thonë, ka zëra. Në përgjithësi komuniteti gazetar është i stresuar dhe është i trysnuar, po ka disa zëra që vazhdojnë flasin, nuk i pengojnë dot. Do zemë, se është paradoks kjo që po themë, po unë mund nuk pengon njëri që të shprejë, por ka disa mënyrët manipulimit medjave. Ta zemë, mos më dalon do që në momentin që shkoj diku, të themë diçka. Ose unë botoj të panorama është gazetë, mendoj që e lirë krasu me medjat e tjera, por dhe asnjëherë në momentin që qëjnë diçka atys nuk bëtë fjallë që të diskutoj që të ma potojnë. Por, për shumëll, ka një mundësi që në emisionet televizivet nuk nalën që të flasësh, se së nalën do të. Kur ke një farë, po themi statusin në këtë botën e media, po mund të mos ftojnë fare, kur e ndjenë që ti... Bërë një lojnë blokade që në... që në të ftuarit, në listën e të ftuarit. Panelet organizohen në mënyrë tillë që të jenë të çekulibruara. Të sillin njerëz që kërkojnë që të intimidojnë ose ajo nuk ndodh se ka paktën për një pjesë prej nesh, se si intimidohemi dot më, po e kemi vrarë frikën me kohë. Po që është 90-ën. Po, faktikisht keni qenë shumë i hapur në debatën. Po, jo, po fillojnë kërën edhe zhurma. Edhe ajo është një mënyrë intimidimi të, në kuptimin, një mënyrë për të penguar, po themi, zërat kritik. Por të më thëmë pasaj këto sulmin e këtyre anonimve, gjitha këto që ato pasaj se nuk i shikoj fare,
kam parimin që letra në një nuk funksionon derisa të ketë atë etiketën e personit, autorsinë. Kështu që ka forma blerje, jo domosdoshmërisht presion. Nëse ne themi presionin qeverisë, okay, presionin qeverisë, dhe në këtë rast për shembull duhet analizuar në disa nivele. Presioni qeverisë vjen edhe në forma ekonomike. Që do thotë, ti kërkon një sistem klientelist, qeveria ka në dorë që ty të ndikoj në tregun e lirë. Dikush ndërhyn konkurrencë. Dhe me qënëse një pjesë e mire e medjave janë të lidhore me bizneset tjera, atëherë shteti duke ndërtu një politik klientelisë në ekonomi që shkatron ekonomin e tregut, dhe që shkakton pasaj pasoja gjithan papunësin e tjere, në rënjën e nivellit ekonomik të pagave, të fuqis blerës e tjere, këtë pasaj ashtë analizë ekonomizë, në fakt e që fërë bën vetë aktorin e medjave, vetë pronarët, që t'jeni interesuar ta mbajnë mirë me qeverinë edhe pa u kërku qeveria, sepse ndryshe nuk përfitojnë asgjë nga përfitimet që qeveria u jep klientëve vet. Është një vetë censurimi. Vjen në radhë për të marrë për të përfituar si klient ekonomik përfitimet dhe në këtë rast vend media në dispozicion. Pra ka disa nivele, disa të tyrësinë dhe kjo tyrësinë është shumë e fortë. Për të mos thënë pasaj të tjetër që një pjesë e mirë që unë shikoj se gjën më të rënd, po këtu nuk kuptohet, kjo ndoshta nuk kuptohet mirë për publikun, që një pjesa më e madhe informacioni që media transmetojnë për qeverinë dhe për mazhorancën janë informacionet prodhuara në zyrat e marrëdhënieve me publikun, unë do quaja më saktë zyrat e propagandës të qeverisë. Që thotë, qeveria për punën e vet raporton vet. Gjë që në gjithë botën është e papranueshme. Mediat raportojnë për punën e qeverisë. Dhe duke raportu vetë, automatikisht transparenca që dëmtohet transparenca që e qeverisës. Sepse i servirin vetë ato. Servirin vetë nuk ka transparencë. Qytetarët duhet ta marrë vesh nga gazetari. Gazetari thotë, kryeministri tha këtë, por kundërshtari tha këtë. Por sipas të dhënave, mua më rezulton kjo. Dhe publiku në këtë kuptim kupton se si po qeverisë, si po administron fonde publike, se ka drejt ta ketë sepse janë taksat tona. Ka drejt të dije të mbaje nën kontroll dhe të ketë në shpinën e vet përmes televizionit apo në ekranin e celularit përmes medjave sociale apo përmes portaleve, gjithçka bën qeveria. Nëse qeveria prodhon vetë lajmin, si do ta marrë vesh qytetari, ku është e mira dhe ku është fakti dhe ku është opinioni, ku është propaganda dhe ku është informacioni. Në këtë, kjo është një gjë shumë e rëndë që ka ndodhur, jam i bindur që mund të jemi vendi i vetëm edhe gjysëm demokratik. Se unë nuk e quaj sipas gjitha standardeve Shqipëri një vend demokratik, po edhe vend gjysëm demokratik, duhet të jemi vendi vetëm ku qeveria prodhon informacion për veten e vet. Erjon Veliaj ka 40-50 gazetarë që punojnë në bashki, që prodhon lajmet për Erjon Veliaj në autobus, Erjon Veliaj zbritin në autobusi, Erjon Veliaj në bollë lule, Erjon Veliaj takoj. Nuk është ky informacioni. Nuk është kjo gazetaria, nuk janë këto media. Dhe nuk lejojnë gazetarët. Le të shkojnë, të hypen në autobus sa herë doja, po të shkojnë dhe gazetarët ta pyse. Të shkojnë dhe gazetarët dhe të shikoje se kush janë njerëzit që janë autobus me ta që i thonë bravo qoftë. Se logikisht, në një vend demokratik, ku ka dy parti kryesore ose tre, i takon që në mënyrë me probabilitet matematik, aty ku ka 6 njerëz, edhe në publik, ku do, në rrugë, ku ka në qose në 10 njerëz, du t'jen ose 6 me opozitën, dhe 4 me qeverinë, ose 4 me opozitën, dhe 6 me, ose 5 me 5, ose 7 me 3, po nuk mund t'jesh, të bën media, nuk e bën ato montime që bëjnë, Rama bën të njëjtën që, nuk ka zëdhënës. Është i vetmi kryeminist në botë që nuk ka zëdhënës. Ti ke punu vetë e BBC-a. Dhe si mundet qeveria angleze, kryeministja angleze, të dalë dhe të flasë vetë për njërë personalizuar në Twitter, apo në Facebook, apo... Ashtë do loj... Ashtë...
është absolutisht është i detyruar që për evente kryesore në mënyrë periodike ka një institucion që quhet zëdhënësi, i cili del dhe informon media dhe përmes mediave qytetare, se këtu kjo nuk kuptohet që duke bllokuar informacionin për mediat, nuk është problemi jon. Është problemi i qytetarëve. Dhe në këtë kuptim praktikisht është ndoshta vetëm qeveria në botë që nuk informon qytetarët për punën e vet. Zëmar, duke rikthyer sërish tek protesta, pra kemi një tërheqje të Partive Opozitare për kemi zotin Duga që tërhoqi edhe emrin nga KQZ-ja. A mund të ketë zgjedhje pa opozitën? Jo, ja, jo. Ja. Unë mendoj që unë nuk e di, për herë kam menduar atë që opozita nuk e di, po unë kam vurë që opozita është e përcaktuar dhe nuk e kuptoj pse pjesa tjetër s'po kupton këtë. Pra ka as me idenë. Do të krijohet një opozitë artificiale. Ka pas me idenë, pas ndodhi. Është do ishte çeshara ka hedhë ndër sistemin, kote kanë do të çojnë vendin në konflikt. Nuk absolutisht nuk ndodh që të bëjmë një zgjedhje pa opozitën. Dhe kam nuk e kuptoj pse nuk e të tjerë nuk e kanë kuptuar se unë kështu kam marr. Nuk e di se çfarë planesh ka opozita, po unë e kuptoj që opozita thotë dhe kam vurë që shumë e vendosur dhe shumë e qartë, që do thotë, nëse nuk ka qeveri teknike sepse e shikojnë qeverinë aktuale si rrezik, si njësh me krimin, nuk do kemi zgjedhje, që do thotë nuk hyn zgjedhje. Dhe nëse nuk hyn zgjedhje opozita kryesore që është PD-ja, s'do hyn as aleatët e saj, 25 partijë do hyn, si do bën zgjedhjen këtë vend. Pra, unë mendoj që nëse unë kam menduar atë që ndoshta qeveria teknike nuk do lëshojë sepse do tregon kokfort apo arrogant apo do vazhdojnë me arrogancën. Dhe çfarë mund të presim? Çfarë mund ndodhë, domethënë? Po, kriza ka filluar. Kriza ka filluar vetëm nëse s'u ta kuptojnë. Nuk ja kanë tërheq partitë, PD-ja nuk është regjistruar si forca kryesore opozitare dhe partitë e tjera po tërheqin ato emër nga KQZ, emër nga regjistrohen, po që regjistrohen. Do vije problemi i komisioneve, s'do krijohen komisione sepse me ligj, me kushtetutash komisionet janë të ndara sipas proporcioneve që kanë partitë në parlament. Do vije dita zgjedhjeve, do futen zgjedhje, pra është një proces i tërë që praktikisht nuk fillon me 18 qershor, ka filluar. Dhe kriza është, jemi në krizë tashmë, në krizë të sistemit elektoral. Që thotë s'do ketë zgjedhje, s'do ketë zgjedhje, po s'do ketë zgjedhje do ketë kaos. A mund të presim një lëshim nga ana e mazhorancës? Po patjetër që do ketë, unë jam i bindur që do vazhdojnë deri në fund, pastaj s'do bëhen zgjedhje, se nuk do hynë dot në zgjedhje. Dhe do shtyhen zgjedhje. Po zgjedhje pa partitë opozitare nuk mund të ketë. Do ishte dhe mendoj, uroj që të ketë një zgjidhje që të na kursen nga një tensionim, se pasaj mund, nuk e di, kam frisë se mund të ketë edhe tensionime, por unë uroj që të mos ketë, dhe e pëlqej aksion në opozitë, sepse ka edhe vendosmëri, po edhe nuk është konfliktuar, në kuptimin, nuk i nxit, sepse këtu fare letë mund të nxit si është një konflikt social. Konflikt, në kuptimin, konflikt social është, sepse është vetvetiu, po një konflikt edhe fizik, po themi. Përsoj, mendoti konkretisht, si kur ajo mas njërës i shërë dhe herën e partë, të qëndronë të vinë të një javë në Tiranë. Mbatë javën e partë, të dytë, në tretë, bërë shpërthejnë 100.000 njërës edhe në Paris, është qytet me... Situate pa kontrolushme. Ose një orë që është qytet me 18 milion banorë, e shkatrojnë, nuk është. Në qose provokohen vazhdimisht me arrogancë, normalisht është... Pyetja e fundit, roli i ndërkombëtarëve, si e shihni këtë? Unë kam përshtypjen që nuk e di se shpesh herë ndërkombëtarët e para është gjuha diplomatike e tillë që duhet kuptuar çfarë thonë. Ajo çfarë thonë nuk është ajo çfarë duan të thonë dhe e kundërta. Kështu që unë kam për ndërkombëtarët është bërë prezent problemi. Do ata kanë kuptuar që ekziston një problem dhe ky është problemi kryesor. Problemi i manipulimit të zgjedhjeve. Dhe jam i mesazhon ka mesazhe për shkak të them, mesazhi i ambasadorit amerikan ishte pranonte pjesërisht opsionin e opozitës dhe ata po mundon të gjejnë një ekuilibër për të shmangur tensionet. Se faktori ndërkombëtar në fund-fundit vihet para fazës ore ndodhi kjo krizë si do ta menaxhojmë. Sa është një kosto dhe prata,
nuk është Kosovë vetëm për ne. Dhe atë e pranoi ambasadori amerikan, tha po, tha problemet që shton opozita janë të qëndrueshme, janë të pranueshme, por gjithmonë me vetingun dhe kthimin në parlament. Sepse ka gjithmonë një por, do të them, sepse diplomat, sepse është absolutisht çdo po themi çdo komunikim politik, qoftë ndërkombëtar apo komunikim politik profesionist, e lën për herë porin. Pra s'mund të thuash, unë do bëj këtë. Unë do bëj këtë, vetëm ajo që mund të bëjë njeriu kur thotë unë do bëj këtë, e sigurt është vetvrasje. Se ti aty barë se thosh nga. Edhe unë do bëj këtë, do shkoj të bëj ku diun prish diçka në një aksion konkret kështu. Jo, se mund ndodhe diçka që rrëzosh rrugës dhe nuk shkon deri te vendi, që ndodh diçka vetëm ajo që mund të bëjë njeriu që e vendos vetësh vetvrasje që s'ia urojmë askujt. Po pra, aktë, gjuha politike, sidomos gjuha diplomatike, duhet dëshifruar. E kanë pranuar problemin, janë shqetësuar, duke që janë shqetësuar se kanë fillu levizet dhe tratativat dhe po. Dhe në fund, unë jam i bindur që ata në momentin që do kriza do jetë e shfaqur qartësisht, që do thotë, do kemi rrezikun që opozita të mos futet në zgjedhje, atëherë do i bëjmë presion në shumë të fortë majorancë, dhe thonë, okej, okay, krizën e kemi, hajde ta zgjidhim dhe bisedojmë. Dhe mendoj që këtu do dorëzohet edhe pasaj edhe Rama, sepse do i thonë s'njofim zgjedhjet, pikë, gjej gjuhën me opozitën, nuk të pranojnë, kanë 1-2-3-10 arsye, mund të kemë, mund mos kenë plotësisht drejt, por për herë në politikën në politikë shtrohet çështja, si do ta zgjidhim këtë problem? Nëse ne kemi komoditetin që mi jashtë politikës, që t'japi mendime, që themi po kështu, po. Politikani duhet të administrojë një proces. Që thotë, ndodhi kriza, po. Krizën do ta zgjidhim bashkë. Do të pëlqen apo s'pëlqen, vjen momenti kur kriza do menaxhohet dhe unë themi ne jemi në sapo kemi në këtë fazë dhe uroj që të zgjidhet para se të tensionohet situata. Gjërat fatikisht mbeten për të parë në vijim, se si do shkojnë. Patjetër, nuk besoj, as më tepër që ne jemi shoqëri e pa gjithçka është pa parashikueshme, po shoqëri, ne jemi shoqëri pa parashikueshme, sistem politik i pa parashikueshëm. Jemi shumë të zot për të prodhuar kriza dhe për të tensionuar, për të krijuar tensione. Unë them që duhet një pjekuri. Duhet një pjekuri, duhet kurse në qytetarë shqiptar nga telashe tjera që do vinin për një përplasjeve politike ose përplasjeve të tjera që do të arëndonin edhe më shumë gjendjen këtë vend dhe ndoshta do të përfundimisht do jepnin goditjen përfundimtare ides për të qëndruar në këtë vend dhe për të si qytetar të lirë që mund të ushtrosh një aktivitet ekonomik, që mund të kesh një shpresë, mund të jetosh normalisht e tjera e tjera. Kjo do ishe goditja fundit. Dhe Marko, më falenderoj që të kisha në studin e Këmbërshtrim. Falenderoj ju. Të nderuar të shikues, ky ishte Këmbërshtrim për sot. Ishim me analistin Mark Marku, i cili na solli Këmbërshtrimin e tij në lidhje me situatën politike në vend. Unë ju le takim sërish në misionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.